50 adolescent u arestua në të gjithit alin dhe 70 të tjerë po hetohen si antar të bandave që kryen krimet të dhunshme, si grabitjet, shqitjet të drogës, por edhe bulizm në rrugë. Më shumë se 500 efektiv u angazhuan në operacionin kundur atyre që janë cilësuar si bandat e bebeve. Bandat përbëhen kryesisht nga 10 antar të moshave 15 dhe në 17 vjeç, shumica për tyre italian, por edhe emigrant të brezit të dytë. Policia raportoj se ka patur raste ku janë përdorur edhe fëmijët 7 vjeç. Armë, Thika dhe Doreza u sekuestruan, si dhe një shumë parash në total për 10.000 euro. Bandat e bebeve janë një problem në rritje në Itali, si pas raportit të Ministrisë të brendshme. Bandat shpesh, synojnë personat të një moshet të njashme dhe bëjnë këtë pa motive specifike. Operacioni fundit u shtri në 14 qytete, përfshirë Milanon, Veronën, Gjenoan, Napolin, Katanian dhe Palermon.